Me një korrek, është planifikuar të fillojmë mbledhja premiumeve për sigurimet shëndetësore. Këtë datë pati caktuar kryeministri Isa Mustafa, ndonë se shefi dikasterit të shëndetësisë në kabinetin e tij, Imet Rahmani, insistonte që kjo punë të niste para 6 muajsh. Do të shohim sa mjetet do të mbledhen mujt e parë të vitit, sa do të jenë mundësitë buxhetore dhe sa do të na kushtojnë ato bona, për cilat ne do të vendosim se nga prilli të qytetarët e Kosovës të kenë me çmim pothuajse fale. Mirë po shefi ekzekutivit Mustafa konsideronte se nuk janë bërë përgatitjet e duhura. E tani një javë para se të nisë mbledhja premiumeve shëndetësore, njësoj po mendon drejtori i UD-s ekonomike amerikane Arjan Zeka. Këta 6 muaj realisht kanë kaluar pa një proces të hapën, pa transparencë nga ana Ministrisë Shëndetësisë, pa përfshirje të palëve të interesit, përfshirë këtu edhe asociacionet e biznesit, për edhe sindikatët e shëndetësisë, për edhe organizatët cilat përfaqësojnë të drejtat e pacientëve. Zeka kërkon edhe një herë shtyrje në fillimit e këtij procesi, pasi thotë se ende nuk është harmonizuar as çmimoria shërbimeve e as çfarë shërbime do të ofrohen. E për këtë fajtore bën udhëhecinë e Ministrisë së Shëndetësisë, pasi thotë se që nga dhjetori ka kërkuar takim me ministrin Rahmani, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Është pa interesuar se të marr opinionet të shqy kështu ekspertëve ose grupeve të interesit, edhe në anën tjetër pse jo edhe një leadership jo i duhur, jo i mirë fillt në nivellet më të larta, duke filluar nga ministri e tutje. E kjo e fundit përmes postës elektronike i tha Klan Kosovës, se institucioni që bën vlerësimin e përmbushjes apo jo të kushteve për procesin e sigurimeve shëndetësore është qeveria, e cila edhe do të vendosë kur do të fillojë mbledhja premiumeve. Ndërsa Sokol Havolli nga kabineti i kryeministrit i tha Klan Kosovës se qeveria vendimin do ta marr pasi të vijë kërkesa nga Ministria e Shëndetësisë. Nga kjo e fundit thonë se ministri Rahmani do ta njoftoj kryeministrin për procesin e më pas pritet edhe vendimi.